Bashkia e Cerrikut i ka uruar festat bashkëqytetarëve të saj nëpërmjet një koncerti të dhënë në qendër qytetit të martën në mbrëmje duke respektuar masat anti-Covid. Pjesë e aktivitetit festiv ishin talentet e reja të qytetit, ndërsa u paraqiten valle nga grupi aerobik i fëmijëve. Në repertorin e zërave të ri të qytetit u kënduan këngë shqiptare dhe të huaja. Koncerti zgjati për rreth 2 orë, ndërsa pati dhe një numër të konsiderueshëm qytetarësh të cilët ndoqën drejt për së drejti këtë koncert edhe në 2 ditë para festës tradicionale të vitit të ri. Nëpërmjet policisë bashkiake, bashkia monitoroi situatën në terren, ku vazhdimisht këshillonte qytetarët të mbanin maska dhe të respektonin distancën. Vogëlushët e vegjël nëpërmjet kërcimeve të tyre aerobike tërhoqën vëmendjen e qytetarëve Cerrikas. Shpeshherë ato u shoqëruan me duar trokiti nga në këtyre të fundit. Ky koncert ndonse në kushte pandemie tregoi edhe një herë dashamirësinë e banorëve të këtij qyteti për artin dhe kulturën. Për shkak të pandemisë së gjatë në Cerrik nuk ka patur koncerte dhe aktivitete të tjera artistike.